Politika është interes më shumë sa dëshira, kështu që interesi e çon zotin Mitsotakis, por para se të arrim aty, mediat greke shkruanin që ishte përfolur gjatë javëve të fundit, sikur deri tiku Greqia po tërhiqej nga pozicionet e veta sa i përket çështjes Beleri, referuar dhe asaj që ndodhi në Shqipëri në drejtimin e Imaras me zotin Goro që nuk është më në kryet bashkisë, quhej papranueshme nga Athina që dikush tjetër humsi i garës vjonte ende drejtonte institucionin. Dhe ky është njëri aspekt përveç i faktit që Beleri nuk lejoi të shkonte të bënte betimin. Por përsa ka njëri nga këto dy problematika kryesore ra, pra zoti Gora nuk ishte më në kryet bashkisë së Imarës, u perceptua në Athinë dhe nga mediat atje që qeveria greke deri diku po tërhiqet dhe po fillon të zbuste. Gjetë një lloj qetësie. Bravo, qendrimin e vet sa i përket çështjes Beleri. Ndërkohë që Katimerini sot shkruante që nuk është kështu, pse, çështja nuk është e mbyllur pra, pse, sepse interesi politik e çon kreun e qeverisë greke që ta ketë një, si një kalë betejë zotin Beleri dhe çështjen e tij dhe në zgjedhjet parlamentare, zgjedhjet europarlamentare në fakt dhe në këtë sens flitet që le të themi sondazhet nuk e paraqesin mirë zotin Mitsotakis dhe me një kandidim të Fredi Belerit për deputet të Parlamentit Europian, Mitsotakis ndoshta po shikon mundësinë që të tërheq apo të marrë dhe votat e një spektri politik që mund të jetë më i djathtë ndoshta se sa që në pak të kandidaturë mund të potencialisht pra mund të mos shkonte tek demokracia e re, partia e zotit Mitsotakis, po mund të shkonte drejt forcave të tjera. Pra është interesi politik, janë kalkulimet politike që e bëjnë zotin Beleri që të vijojë të jetë një kalë betejë për Mitsotakis dhe pritet, sipas mediave greke, zyrtarizimi i kandidaturës së tij pas ditën e sotme për zgjedhjet e ardhshme parlamentare.